Mirëdita të nderuar shikues, nisim bashkë një tjetër edicion të emisionit 10 live këtu në Kanal 10. Sot është 9 prilli, dita e Kushtetutës së Republikës së Kosovës. Janë bërë 13 vjet që nga miratimi i Kushtetutës së Kosovës. Akti më i lartë juridik i Kosovës u ratifikua me 9 prill 2008 dhe hyri në fuqi me 15 qershor 2008. Kushtetuta pra është akti më i lartë juridik që garanton të drejtat dhe liritë themelore të gjithë qytetarëve të Kosovës. Pjesa më e madhe e kësaj kushtetute buron nga plani ish presidentit Marti Ahtisaari, duke i dhënë kështu të drejta grupeve minoritare dhe një ambient më të sigurt për të gjithë qytetarët e Kosovës. Kushtetuta e definon Kosovën shtet laik. Ajo ka 14 kapituj dhe 162 nene. 9 prilli është zyrtarisht fest shtetërore në Kosovë, që do të thotë se institucionet janë në pushim. Për ditën e Kushtetutës do të flasim pas pak me profesorin universitar dhe një herët ka qenë edhe hartues i Kushtetutës së Kosovës, zotin Arsim Bajrami. Kryetari i Kuvendit të Kosovës, Glauko Njufca, ka uruar të gjithë qytetarët ditën e Kushtetutës së Kosovës. Kushtetuta është akti themelor dhe bazamenti ligjor suprem, është vetë shteti. Duke qenë normë supreme, Kushtetuta ka mision parësor ruajtjen e vlerave themelore demokratike, sigurimin e stabilitetit dhe forcimin e drejtësisë, ka thënë Konjufca. Ai ka shtuar se rrugtimi i qytetarëve të Kosovës për të arritur deri te dita e sotme ishte i vështirë dhe përplot dhembje. Prandaj sot, në ditën e Kushtetutës, bashkë me urimin drejtuar të gjithë qytetarëve të vendit, kujtojmë dhe i përulemi me respekt të përgjithmonshëm sakrificës sublime të brezave që gravuan Kushtetutën dhe volozën themelet e shtetit tonë. Gëzuar 9 prilli, dita e Kushtetutës së Kosovës, thuhet në urimin e kryeparlamentarit Konjufca. Edhe kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramosh Haradinaj, ka uruar ditën e Kushtetutës së Republikës së Kosovës. Ai ka shkruar se ky përvjetor shënohet me suksese, por se ka edhe sfida të tjera që duhet kaluar. Kushtetuta e Republikës së Kosovës është mburojtje të drejtave dhe lirive të njerëzit dhe kolmi një shtëpie të përbashkët të shqiptarëve dhe komuniteteve, garantuese e parimeve të lirisë, demokracisë dhe drejtësisë. 13 vjet më parë përmes këtij dokumenti u volos Kosova jonë si vend sovran, i pavarur dhe unitar. Ky përvjetor shënohet me punë e suksese të numëruara, por edhe sfida për t'i tejkaluar, ka shkruar ndër të tjera kreu i AK-s Ramosh Haradinaj. E tani të ndëruar shikues, do të ndrojmë temë të informacioneve, do të kemi një lidhje tani të drejt për drejt me gazetaren Saranda Alçiçi, e cila ndodhet në komunën e Vushtrisë për të parë se si po ecën respektimi apo zbatimi i masave ndaj COVID-19. Përshëndetje Saranda, linja për ju. Përshëndetje edhe për juve në studio Kushtrim dhe për gjithë shikuesit e emisionit 10 live, si që përmende, ndodhemi këtu në komunën e Vushtrisë, ku kemi ardhur për të parë nga afër se sa po respektohet në këtë komunë, sa po respektohen në fakt masat e marra që nga data 6 prill. Ne kemi ardhur në fakt për të parë nga afër lokalet të cilat gjenden këtu në komunën e Vushtrisë, për të parë se sa po respektohen ato nga banorët, nga qytetarët e komunës së Vushtrisë. Jemi pikërisht këtu tek sheshi i kësaj komune, ku po shohim fakt një numër të madh të qytetarëve që kanë dalur sot, ndoshta kjo për shkak të motit, mirë po që të gjithë janë duke qëndruar ose afër lokaleve ose pranë vendeve të tjera ku janë duke zbatuar në fakt masave, janë duke marrur të gjitha shërbimet pra me vete, nga larg duke respektuar kështu edhe pra të gjitha masat e marrë nga qeveria e Kosovës. Këto masa pra që kanë hyrë në fuqi nga data 7 prill deri që do të vazhdojnë kështu për 2 javë, kemi parë pra edhe shërbimi duke u bërë në vendet të ndryshme këtu nga lokalet, duke pritur pra qytetarët. Unë po besoj që në fakt është duke u parë edhe nga mbrapa, ku janë duke qëndruar në fakt numër i madh i qytetarëve pranë lokaleve, por që nuk kemi parë pra asnjërin nga ata që të thyejnë ndonjë rregull apo të mos zbatojnë pra masat e anti-COVID-19. Kemi qëndruar për gjatë një kohe të gjatë për të parë dhe që çdo gjë pra ka shkuar në rregull. A mund të lëvizësh, lutem, të shohim se si pra
po e Po, respektohen patjetër. Ne mund masat. vazhdojmë me kameramanin atë dhe në fakt mund të nisim që nga kafja e parë edhe të shohim se të gjithë fakt janë duke qëndruar vetëm afër lokaleve, pa hyrë brenda dhe pra duke u bërë shërbimi vetëm nga jashtë. Mund marrim pra ndonjë mendim edhe të qytetarëve këtu të komunës së Vushtres për të parë se apo i zbatojnë masat edhe si po i marrin shërbimet. Përshëndetje, ju bëf mirë fillimisht. Faleminderit. Po e shohim që jeni jashtë këto lokaleve, jeni duke i zbatuar masat? Po, patjetër. Keni ardhur këtu nga mëngjesi apo Jo, Para gjysore. jeni konsumator? Konsumator. Masat, distancën, maskat, këto jeni duke i respektuar? Për momentin jem të pi kafe, qysh mi respektuvesh, po. Dhe ju bëft mirë? Faleminderit, kalofshi mirë. Vazhdojmë nga ana tjetër, janë kafiterit, të afrohemi për t'i parë, kemi edhe në të majtën time, janë pra nga jashtë duke konsumuar ushqim, duke pirë kafe. Të vazhdojmë atë nëse mundesh. Përshëndetje. Ju bëft mirë fillimisht. Po i shohim kafet i keni në dorë për shkak se nuk mundeni me hyrë nëpër lokalet. Po, Jeni duke i respektuar masat? vallaj, ashtu do të s'kem qare. Si keni pritur vendimet e qeverisë? O, mund të dhifra, fashërë. Jemi drejt për drejt, na falni. Po, Në rregull. Atëherë a jeni duke respektuar masat si Po normal, po jashtë, normal jashtë, po. Po, çka ti bësh tash vendim, nuk ka tjetër Si zgjedhje. keni pritur këto vendimet Jo qeverisë? mirë, jo mirë, normal. Kjo mbyllën për shemb lokale punëtor tash. A që habi gjë, që lokalis? Që më thuhet që më duhet të shpreh. Kafe për shemb, 10 kafe. I qet jashtë ditë. 10 kafe. Çka ti bën ai punëtor mi paguhet qiran për shembull dhe të gjona Si tjera. s'ka lokalit. Qarkullim, jo. Çaj këtu. Gastronomia, atë si punë, se kush del. A çështu? Çe, një gjosës. Hajdesh. Ku më bopore? Ky rroba çepsi për shembull, si nuk ka qarkullim, ky nuk ka as punë normal. Jo, valla. Atëherë, faleminderit shumë. Na fash, baba kush të këtë pak. S'është problem. Atëherë kushtrim ishim me disa këtu nga qytetarët e komunës së Vushtres, për më shumë një ka linja në studio nëse nuk keni diçka për shtuar. Jo, Saranda, të falenderoj shumë për këtë paraqitje të drejt për drejt dhe mendimet e qytetarëve që na i solle nga komuna e Vushtres. Tani të nderuar shikues, do të ndrojmë temë të informacioneve pas ditën e së enjte, si është dhënë lamdamira e fundit 7 vjeçarit nga Rosinovci i Lipjanit pasi një vetur e goditja të për vdekje. Zyrtarët policorë kanë konfirmuar arrestimin e ngasësit të veturës që shkaktoi aksidentin. Ndërkaq banorët e kësaj zone thonë se kjo nuk është hera e parë që në atë rrugë shkaktohen aksidente të tilla. Ende pa imbushur 7 vjeç, në këtë rrugë ku jam aktualisht, humbi jetën një djalosh i këtij fshati pas një aksidenti rreth orës 16:30 gjatë ditës së djeshme. E pas ditën e së enjtes, në fshatin Rusinovc të Lipjanit i u dha lamtumira e fundit. Familjar e qytetar të shumt ishin mbledhur për të ndarë dhembjen me familjen Sinani. Me lot në sy, të gjithë të pranishmit shprehen ngushëllimet e tyre ndaj familjes. Për të dhënë lamtumirën e fundit, kishte ardhur edhe mësuesja e tij, Behrie Dragacina. Po, unë kam që mësusja të tjerët, jam Behrie Dragacina, me të vërtetë është një humbje shumë e madhe, një dhimbje e madhe si për ne, si për gjithë fshatin, një ngushëllime të thella i shprehin familjes Sinane, me të vërtetë ka qenë një nxënës shëmbullor, asnjëherë ndonjë problem të vogël nuk e ka bërë, është një humbje e madhe për shkollën tonë që kemi humbur sot. Pas varrimit të 7 vjeçarit, familja Sinani vendosën që t'i falin gjakun familjes Hasani.
Kogjaran është kogja e ftirë është me dal e vladi i shnosh e me tarë në sanak në shpi. Nuk është e letë, është një përgjithësi, por patos kena me mirë, gjithmonë kena me pas kadere, inshallah sa ma pak e falenderoj edhe familjen, edhe hoxhallar se më dhanë fjallin, tash i ftoj 2 familjet më dalë të para neve edhe me jashtat dorë në pajtimit njëri tjetër. Hajde familja, sa dhe shi. Merë mu. Kumë që faqe bo? Ndërka që rreth këtij rasti, zyrtarët policor kanë njoftuar se tashmë është arrestuar personi i dyshuar. Nga sësi veturës A.H, 27 vjeç, është arrestuar dhe me urdhër të prokurorit të shtetit i është shqiptuar masa ndalimit prej 48 orësh. Por për banorët e kësaj zone, kjo rrugë ka shkaktuar edhe aksidente të tjera. Shef Sinani thot se djali i tij i kishte shpëtuar disa herë të aksidentuarit në këtë rrugë. Tani u shkelën 2 fëmijë djalit qitina, qike djal, për dekën i ka qu djali jam i ka qu në spital, ka qëllu rasisht to. Dje rasti i funit, ajma e krevt vetën, e mytin në ven, dhe në kamaran ka shku gjallë kujtoj. E këtë e pohon edhe Vebi Sinani. A i thot se ka qenë shumë e vështirë për të përballoj rastet kur të lënduarit kanë qenë një për e mbesat e tij. Jo, qikën e djallit dhe djallin e djallit mi ka shkel qëtë që ju karonën kjerë, se që shpia janë tëna që të, bashkë që të në që të venë. Qikën e ka qonë spital djallit që ti këshërinit, soja për dhek. Banorët thonë se kanë dërguar ankesa të shumta për gjendjen e kësaj rruge, pasi nuk ka trotuar e as mbikalem apo nënkalem. Ndërkaq zyrtar nga Ministria e Infrastrukturës nuk kanë dhënë përgjigje rreth kërkesave të këtyre banorëve. Do të flasim tani për arsimin në Kosovë, anipse nxënësit janë në pushim pranveror në komunat me shumicë serbe. Ky vendim i qeverisë së Kosovës nuk është duke u respektuar, nga që këto shkolla janë duke zhvilluar mësimin online. Pavarësisht vendimit të Ministrisë së Arsimit, 3 shkolla fillore në komunën e Obiliqit janë duke vijuar procesin mësimor në formën online. Në këtë javë, të gjitha shkollat në Kosovë janë në pushim, mirë po kjo nuk ka ndodhur edhe në vendbanimet me shumicë serbe. Madje shkolla në fshatin Babimot të Obiliqit, në të cilën mësojnë nxënësit e komunitetit serb, deri të mërkurën mësimin e kanë zhvilluar me prezencë fizike të nxënësve në klasa. Kurse pas inspektimit nga zyrtarët komunal, kjo shkollë ka kaluar në mësimin online, por që kjo bie në kundërshtim me vendimin e Ministrisë së Arsimit, që kjo javë të jetë pushim për të gjitha shkollat në nivel vendi. Banorët e Babimocit nuk kanë pranuar të flasin para kamerës, mirë po kanë konfirmuar se nxënësit janë duke vijuar procesin mësimor. Anipse shkollat serbe e organizojnë mësimin sipas sistemit arsimor të Serbisë, kjo shkollë mbrapamje ka qenë e mbyllur, mirë po nxënësit janë duke e zhvilluar mësimin online. Se mësimi në shkolla serbe është duke u mbajtur, e kanë konfirmuar edhe nga komuna e Obiliqit. Drejtori i arsimit Recep Zeka ka thënë se të mërkurën ka qenë duke u mbajtur mësimi fizikisht, mirë po që tashmë nxënësit po vijojnë në formën online. Kalendari i vitit shkollor i joni, i Ministrisë të Arsimit nuk përputhet me kalendarin e vitit shkollor që e zhvillojnë mësimin në shkollat serbe, edhe është shumë e vërtetë që ata gjatë kësaj jave kanë punuar. Mirë po me marrjen e vendimit të Ministrisë nuk janë me prezencë në shkollë, mirë po mësimin e zhvillojnë edhe ata online. Njëjtë sikur në Babimoc, edhe në komunën e Graçanicës, është duke u mbajtur mësimi sipas sistemit arsimor të Serbisë. Granit Gashi, i cili është asambles në këtë komunë, ka thënë se mësimi në disa shkolla është duke u vijuar fizikisht, kurse në disa tjera online. Një pjesë e tyre kanë mësim fizik, sidomos në ato shkolla ku nuk ka raste me Covid, nëse në ato shkolla ku ka raste me Covid, mësimi automatikisht kalon në mësim online. Ndërkohë, sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Arsimit Agim Bërdyna, në një përgjigje shkurt për Kanal 10, ka thënë se nuk kanë informacione për organizimin e procesit mësimor në vendbanimet me shumicë serbe.
Kjo nuk është hera e parë që shkollat në vendbanime serbe veprojnë në kundërshtim me vendimet e institucioneve të Kosovës, sa i përket organizimit të procesit mësimor, si dhe punës sipas plan programit të Serbisë. Është koha tani për bisedën e parë në studio, të nderuar shikues, do të flasim me drejtoreshën menaxhuese të Odës Ekonomike Gjermano-Kosovare, zonjën Nora Hasani. Mirë se vini, zonja Hasani. Faleminderit për ftesën. Fillimisht, keni publikuar një manual për investimet e huaja. Çfarë përmban ky dokument? Manuali është një publikim i përbashkët i Odës Ekonomike Gjermano-Kosovare dhe Fondacionit Gjerman Konrad Adenauer Stiftung. Unë kam kënaqësinë që më kanë ftuar që kësaj radhe, se ky është edicioni i dytë, të jem bashkëautore me Sytrime Dervishollën. Ky është pra manuali. Është një manual shumë praktik, jemi përpjekë që këtu të përfshijmë gjitha informacionet që janë të nevojshme për një investitor potencial. Do të thotë, them pse është praktik se e kemi publikuar në 3 gjuhë, është në gjuhën angleze, në gjuhën shqipe edhe në gjuhën gjermane. Do të thotë, nuk i targetojmë vetëm investitor potencial që janë në Gjermani, po në gjitha vendet gjermanisht folse, gjithashtu dhe mbar botën, kështu që shpresojmë shumë që të ketë një përdorim sa më gjerë edhe që ta marrin pse jo dhe ambasadat tona që janë jashtë Kosovës, përfaqësitë diplomatike të Kosovës, institucionet tjera relevante, konsulentët, sepse jemi përpjekë që gjitha pyetjet e mundshme që i ka një investitor, qoftë për klimën e të bërit biznes, qoftë për sistemin fiskal, qoftë për ato bankar, ose edhe për shkatësitë që ka fuqia punëtore në Kosovë, t'i përmbledhim këto në këtë manual. A janë vetëm anët pozitive apo edhe negative? Ky është një manual për të promovuar Kosovën. Do të thotë përmban shumë shifra, fakte, jemi munduar që me qenë sa më konkret. Dhe kom pasur që janë vetëm anët pozitive. Po, janë anët pozitive, me qenë se po kemi dëshirë me i tregu se cilat janë mundësitë e të bërit biznes në Kosovë. Tash ju e dini një ndërmarrës, një biznesmen, investitor potencial, me vetë faktin që i sheh statistikat, e din sakt se cilat janë ato përparësitë, edhe cilë sektor munden me pas potencial për investime në Kosovë. Mirë po, gjithsesi që ka dhe sfida këto, gjithkush që investon pa marrë parasysh ku mbot has sfida edhe probleme, edhe ne e dim prej raporteve të ndryshme, po dhe prej raporteve që ne vetë si Odë i kemi publikuar dhe do t'i publikojmë që nuk është edhe aq lehtë të investohet në Kosovë. Po dhe cilat janë investimet gjermane në Kosovë? Sa është numri i tyre, ka pasur ngritje apo ulje, sidomos në këtë kohën e pandemisë? Unë po kthehem veç pak edhe njëherë të kjo problematika, pse deri tash na kanë mungu investimet, se në vendet në rajon ka dukshëm ma shumë investime gjermane, e tek ne do të thotë njëri prej faktorëve këç ka qenë që deri tash nuk kemi pas stabilitet politik. Kjo është diçka që ka ndikuar, do të thotë tjetra është nuk e kemi imazhin edhe aq të mirë, edhe po shpresojmë që me publikimin sikur ky që kemi sot këtu, po edhe përmes tregimit të historive të suksesit, se ka dhe investimet suksesshme në Kosovë që ta ndruam imazhin e Kosovës. Tjetra është që deri tash ka pas të thotë hezitim për shkak se kemi probleme me gjyqësorin. Ju e dini që në Kosovë nuk kemi gjykatë komerciale, edhe siguria ligjore për një investitor është A-ja dhe Z-ja, do me thënë është ajo që është shumë e rëndësishme. Ndonë se është iniciuar, pra kemi gjykatës komerciale. Po, edhe kemi shumë dëshirë që qeveria Kurti do të thotë ta procesoj tutje, me qenë se është bërë shumë punë, edhe Kosovës i nevojitet një gjykatë komerciale, jo vetëm për investitorët e huaj, po që me ju garantu këtë sigurinë ligjore edhe ndërmarrësve që janë në Kosovë. Mirë po, tash të kthehemi te investimet gjermane. Mbetemi akoma te pengesat, pra përveç problemeve të sundimit të ligjit, pra ka shkallë të lartë korrupsionit, njëra prej arsyeve që investitorët e huaj hezitojnë që të vinë në Kosovë. Ka arsye të tjera? Ka edhe arsye tjera, që po ju marr disa arsye shumë praktike. Fal punës, më vjen me dalë shumë shpesh në terren, me vizitu kompani kosovare, po edhe investitor gjerman, po edhe të tillë që kanë investuar nga diaspora në Kosovë. Edhe njëna prej vështirësive, tash imagjinoni, ne jemi në vitin 2021, është furnizimi energji elektrike. Do të thotë fabrikat pengohen ndoshta gjatë 5 herë gjatë javës ka ndërprerje, aty natyrisht që ka zgjidhje, po gjithmonë pritet që vetë investori, kompania me investu edhe në trafo, që mos me pas ndërprerje të energjisë, edhe sa i përket infrastrukturës, të thotë që dje ishim terren edhe vizitum Hazrolli Group, që kanë investu suksesshëm në Suharik, edhe këtu kanë qenë disa prej vështirësive që i kanë pas, që neve na duken shumë banale edhe lehtë të zgjidhshme nëse veç ekziston vullneti për me ndihmu kompanive. A është shqetësues pra lajmërimi për të rritur
çmimi i energjisë elektrike edhe për investitorët e huaj? Për investitorët e huaj kjo nuk është shumë shqetësuese, është gjithsesi që është shqetësuese si fakt, si lajm, mirë po ta kemi parasysh që në Kosovë akoma e kemi energjinë elektrike më të lirë në rajon. E nuk është kjo një pengesë, po themi janë gjitha këto anët tjera që i përmenda edhe ku duhet që të kemi një fokus të veçantë është te edukimi dhe arsimi profesional i fuqisë punëtore. Mobilizimi. Po, do me thënë, ne nuk kemi investime edhe për këtë arsye. Është pak absurde me qenë se gjithmonë mburemi që kemi popullsinë e re, 7% janë ndër 35 vjet, kemi shumë të rinj që janë pa punë që kërkojnë punë, mirë po janë gabim të kvalifikuar. Do të thotë ajo çfarë ka nevojë një investitor gjerman është një fuqi e kvalifikuar punëtore. Ka pasur ndër vite zonja Hasani ulje pra të investimeve të huaja në Kosovë, që nga 2010 e tutje ka pasur në vazhdimsi ulje të investimeve të huaja. Pse ka ndodhur kjo? Ndoshta që edhe vendet për rreth kanë ofru kushte më të mira për investitorët huaj. Unë vetëm për me ilustru këta për shikues ndoshta është interesant, me marr disa shifra, po flas vetëm për investimet e huaja direkte gjermane. Në Bosnë janë kriju 35.000 vende pune vetëm për investimeve të huaja direkte gjermane. Në Maqedoni rreth 28.000, në Serbi janë mbi 55.000, edhe tash në Kosovë as nuk e kemi këtë shifër. Nuk e po, se edhe këtu kam mos komunikim të institucioneve mes veti për me arrit deri këto shifra sakta dhe kjo është një problem që zgjidhet shumë lehtë. Ne në veçanti kemi probleme statistika në Kosovë, po ku desha dalë është që vendet për rreth kanë fushata për investime, fushata kombëtare, e kanë një qasje më ndryshe ndaj investitorëve të huaj. Do të thotë përpas lehtësimeve, incentivave të ndryshme fiskale që e kanë edhe pra këtë që e përmenda, Serbia ka investu në reformimin e sistemit edukimit profesional, edhe tash njëna prej arsyeve ose argumenteve që i marrin ata, thoni investonin në Serbi për shkak se edhe edukimin profesional e kemi bosë në Gjermani. Çfarë ka bërë oda ekonomike gjermane e Kosovës për të sjellur edhe investitor të huaj, në këtë rast gjerman në Kosovë? Ne si OD kemi një detyrë primare, një mandat, do të thotë që ta lidhim ekonominë kosovare me atë gjermane, edhe për të qenë kjo urë që i lidh këto dy vende, në Gjermani kemi kriju rrjete shumë të forta, me partnerë atje, jemi lidh me asociacionet ndryshme, me dhoma tregtisë dhe industrisë, që janë mbarë Gjermanin, varësisht prej cilit land kemi pas, do të thotë, kërkesa për bashkëpunim, po edhe me asociacione, për shembull asociacionin për menaxhimin e zinxhirit furnizimit. E tash në këtë drejtim, duke qenë se gjatë viteve të fundit me të vërtet kemi punu kryesisht në këtë, në lidhjen e kontakteve, kemi arrit që të bëhemi adresa e parë për investitor gjerman në Kosovë. Do të thotë vetëm gjatë 3 viteve të fundit kemi sjell 15 kompani gjermane këtu. Në kuptimin kemi sjell, ata janë drejtu tek ne për të marrë informacione edhe ne kemi arrit me kolegët e mia, se ne flasim jo vetëm gjuhët e të dy vendeve, po vetë njihemi sikur po e them gjermanisht Brückenmenschen, se ne kemi jetuar në Gjermani, edhe përjetojmë të dy vendet sikur tonat edhe kuptojmë edhe mënyrën e të menduarit në Gjermani, po edhe mënyrën e të bërit biznes atje dhe të bërit biznes këtu, edhe kemi arrit që të ofrojmë një këshillim sa ma korrekt, sa ma profesional, duke ju dhënë jo vetëm informacion të duhura, po edhe duke i lidh me partner kompetent në Kosovë. Duhet të theksoj që interesimi për shkak pandemisë për vendet e Ballkanit Perëndimor është rritë dukshëm. Do të thotë kompanitë gjermane, cilat janë edhe këtu është bën një holumtim në Gjermani, çdo e dyta kompani gjermane që është në Kinë, do të thotë që furnizot ose prodhon atje, është duke shqyrtu mundësinë që me u zhvendos. Edhe tash fokusi është te vendet sa më afër Evropës, këtu është Ballkani Perëndimor, rasti ideal, edhe ne kemi fatin që jemi këtu, mu në qendër, edhe tash do të thotë janë rrit edhe kërkesat për marrë informacione për çka ofron Kosova, po dhe kjo është mundësia jonë, edhe qeverisë që kemi tani, që ta ketë një ofertë për këta investitor potencial. Kjo është një moment që kemi tash dhe mund të na ikë shumë shpejt nëse zveprojmë. Po, cili është pra roli edhe i diasporës, duke ditur që Kosova ka shumë shtetas të saj që jetojnë edhe në Gjermani, nga se jemi mësuar që këto vitet e fundit sidomos të rinjt kosovar të ikin të punojnë në Gjermani. Cili do të jetë, pritet të jetë
roli i diasporës pra për të sjellur edhe investime në Kosovë? Më vjen shumë keq që deri tash nuk është shfrytzuar potencialet që ka diaspora. Ne jemi shumë falënderues për bashkëdhetarët tanë që gjithmonë na përkrahin ekonomikisht, do thotë me remitanca. Në 2019 ato kanë qenë mbi 800 milion. Mirë po këto po shkojnë konsum. Edhe kur them konsum, ne e dimë që në Kosovë kryesisht importojmë, do thotë më njëherë po dalin jashtë shtetit. E tash për me identifiku mënyrat se si mundemi me shfrytzu më shumë diasporën që investojnë në Kosovë, të krijojë vendet punës, bashkë me Indeks Kosovën, kantarin, edhe me përkrahjet qeverisë gjermane, e kemi hartu një studim, cilin do ta publikojmë javën e ardhshme, edhe aty mandej ju tregojmë detaje se cilat janë rekomandimet që kanë dalë nga vetë bisedat me ndërmarrësit tonë që kemi në diasporë. A ka një ide fillestare pra cilat janë këto rekomandime? Rekomandimet, po ide fillestare ka, do të thotë ajo që ka duhet të bëjmë është që t'i nxisim të blejnë edhe produkte të Kosovës. Në të kaluame ne si OT kemi organizuar takime B2B, ku ndërmarrësit po e zamë sektorit ndërtimtarisë kanë blerë dyrdritare në Kosovë. Do të thotë kjo është një hap edhe për kompanitë vendore që me rrit eksportin, me rrit punësimin, edhe me mësu me të bërit biznes me Gjermaninë, sepse bashkëdhetarët tanë kanë pak më shumë durim se të tjerë. Mirë po më besoj që edhe me sinjalet që po i jep qeveria tani, edhe me gjitha lajmet që po dalin, se qeveria tash është përbetu për me luftu korrupsionin, edhe nga studimi jonë ka dalë që ajo që ka frenu deri tash bashkëdhetarët tanë është pikërisht kjo. Do të thotë korrupsioni, imazhin edhe perceptimin e keq që kanë për atë dheun e tyre, për shkak nepotizmit, korrupsionit edhe sistemit gjyqësor që nuk është edhe aq funksional, edhe po shpresojmë që tash këto sinjalet që po përçojnë do të zbatohen në vepra, ashtu që mund ta kthejmë shpresën edhe jo vetëm të investojë diaspora në Kosovë, mirë po edhe që të kthehen, sepse tani kemi nevojë për njerëz cilët sjellin eksperiencën e tyre në Kosovë për të na ndihmuar që ta ndërtojmë vendin tonë. Po, mesimi tek bashkëveprimi pra ekonomik mes Kosovës dhe Gjermanisë ka pasur rritja pa ulje të bashkëpunimit ekonomik mes të dyja vendeve, sidomos pra në këtë periudhën një vjeçare të pandemisë. Ne kemi një potencial jashtëzakonisht madh që me rrit bashkëpunimin ndërmjet Kosovës dhe Gjermanisë, edhe nëse ju kujtohet juve dhe shikuesve, në shkurt këtij viti, Uda Ekonomike Gjermane ka publiku një dokument me 12 pika ose kërkesa që i kemi ndaj qeverisë ardhshme, se si ta intensifikojmë këtë bashkëpunim ndërmjet dy shteteve tona në aspektin e bashkëpunimit bilateral ekonomik. Unë e thash që pandemia, edhe kështu gjatë gjithë kohës ne si OT jemi munduar me përcjellat mesazhin që po sjell mundësi të reja. Edhe tash me vetë Cilat faktin, janë këto mundësi, zonja Hasani? Me vetë faktin që janë shkëput zinxhirët e furnizimit gjatë kohës mbylljes parë, investitorë gjerman kanë filluar me gjetë furnitor, me diversifiku këtë bazën e furnitorëve, edhe kështu kemi arrit që gjatë vitit kaluar, do të thotë në kohë të pandemisë, të rritet eksporti për Gjermani, po prej Kosovës në Gjermani për 40%. E këtu në veçantë kërkohen sektorët e përpunimit metalit edhe të plastikës. Mirë po, potencial shumë të madh ka edhe sektori IT-s, edhe gjitha që hynë në business process outsourcing, edhe këto, pra inkurajojmë qeverinë që ta ketë një strategji për me promovu tregtinë shërbime, se këto është, të thotë, rinia jonë janë shumë afin, ka njohuri të mëdha të gjuhëve të huaja, po edhe sa i përket teknologjisë informative. Përmendëm pak më herët konsolidimin e institucioneve të Kosovës, tashmë kemi qeveri, kuvendin edhe gjithashtu është zgjedhur dhe presidentja. Sa mund ndikoj pra ky fakt në sjelljen e investimeve të huaja në Kosovë? Kjo do të ndikoj shumë mirë nëse kemi një qeveri stabile për 4 vjetë. Do të thotë, ne si OT secilës qeveri paraprake edhe kësaj tani i kemi ofru partneritet, duhet që të ketë një dialog konstruktiv me sektorin privat, po edhe ne si OT jemi gjithmonë të gatshëm që gjitha ato rrjetet që i kemi qoftë në politikën në Gjermani, qoftë me ndërmarrje apo me asociacione shoqata biznesore, ti japim shfrytëzim edhe partnerit ton qeverisë Kosovës, ashtu që të informojmë drejt për Kosovën, edhe e thash prap, neve na nevojitet një ofertë konkrete. Përpos gjitha atyre që janë pra këto, si këto në informatat të kushteve ekzistuese, do të ishte mirë si kur Kosova ta kishte një fushat nacionale, për që kushtimisht që secila odë bilaterale, se që jemi ne ta shfrytëzojmë atë material, atë gjuhë, të flasme, të promovojmë ata sektor cilë qeveria jonë i konsideron si prioritet për investitorët huaj. Dhe cilat janë pritshmëritë e juaja, si OD Ekonomike Gjermane Kosovare,
për qeverinë Kurti, në veçanti për sjelljen e investimeve të huaja, por edhe për zhvillimin ekonomik në përgjithësi. Pritshmëritë besoj që në këtë moment secili ka shumë të larta, mirë po e ceki prap, ne jemi këtu për me ofru partneritet që bashk me qeverinë të përpiqemi që të informojmë drejt për Kosovën edhe që të ndrojmë gradualisht mesazhin. Edhe këta mundemi mas mirë të me arrit të nda storje të suksesshme të investimeve në Kosovë. Unë gjithmonë e them ambasadorët më të mirë janë ndërmarrësit tanë, edhe ambasador akoma më të mirë i kemi bashkëdhetar tanë. Kështu që shpresoj që të mund të bashkojmë forcat të gjithë edhe që ta zhvillojmë Kosovën, tani e kemi momentin. Po, tek efektet në ekonomi nga pandemia, si keni parë jo, cilat kanë qenë efektet në Kosovë nga pandemia në aspektin pra të ekonomisë? Për fat të mirë, kompanitë tona anëtare nuk janë prek aq shumë nga masat restriktive. Sa i përket mbylljes parë, ju kujtohet, gjithë neve na kujtohet, ka qenë një kohë e pasigurisë shumë të madhe. Ajo ka qenë mbyllje totale. Ajo ka qenë mbyllje totale, që do të thotë kam u njoft kështu si mbyllja e madhe, the great lockdown. Edhe në atë kohë do të thotë jemi përpjek që në vazhdimsi ta krijojmë këtë dialogun, se ka pas mos përputhje edhe mes vendimeve të nivelit komunal me atë qendror, edhe kemi qenë aty për mi përkrah kompanitë tona anëtare. Gjithsesi që ka pas dame në ekonomi edhe vazhdojmë me pas humbje, varësisht prej sektorit. Ne e dim tani që rreth 50.000 persona kanë humbur vendin e punës për shkak efektit pandemisë. Mirë po edhe të kurja, sipas raportit të fundit të FMN-s, në Kosovë është -6%, mirë po prap ne si OT kemi vendosur që t'i promovojmë këto mundësitë. E thash edhe më herët, është shumë pozitive që po marrim shumë a shumë kërkesa prej kompanive gjermane direkt, do të thotë edhe për me gjetë furnitor potencial këtu, po edhe për me identifiku partner me cilët munden edhe me bashkë investu. Po dhe Fondi Monetar ka parashikuar që mund të ketë rritje deri në 5%, apo jo në Kosovë? Po tash mendoj do të shihet gjatë muajve në vijim, se edhe më herët Fondi Monetar ka parashikuar që do të binë remitancat. Edhe ajo nuk ka ndosë, është akoma po një situatë shumë e pasigurt ku nuk mundemi me dhanë informata sakta ose parashikime shumë sakta prej tani. Fare në fond për vendimin e qeverisë pra për masat e reja anti-Covid, sa do të ndikojnë këto pra tek bizneset? Të edhim që të në Kosovë, mas shumë të është duke ankuar gastronomia. Po, ne si OD nuk përfaqësojmë kompanitë gastronomisë. E qartë, për ideja të ndikimi të bizneset. Ndikim do të ketë gjithsesi, me qenë se po prej këtë një sektor që është një prej punëdhënësve më të mëdhenj këto, gastronomia, mirë po mund vjen shumë mirë për gatishmërinë e qeverisë që t'ju ndihmoj, do të thotë në subvencionim të pagave edhe për krahje qiras, do me pas parasysh që Kosova është një vend i varfër, ne as buxheti nuk e kemi as 3 miliard, kështu që edhe konform masave duhet me u gjetë një mundësi financiare me i përkrah bizneset, po edhe pastaj kur të bëhet hapja, duhet që të bëhet një shumë mirë të koordinume ndërmjet qeverisë edhe sektorit privat. Mirë këtu e di që partner kompetent është edhe Oda Ekonomike e Kosovës, edhe shoqata e gastronomëve, cilët po e bëjnë më të mirën të mundshme për anëtarët e vet. Edhe do të thotë kur të bëhet hapja, pastaj duhet me të vërtetë që të respektohen masat, ashtu që të mos ketë mbyllje të sërishme. Zonja Hasanit, falenderoj shumë për kohën dhe prezencën tuaj në emisionin 10 Live. Ju falenderit juve për ftesën. Falenderit edhe njerë tjetër, të nderuar shikues, tani do të flasim edhe me tutje për pandemin, vetëm gjatë 24 orëve të fundit në Kosovë kanë vdekur 12 persona nga COVID-19, gjithashtu janë regjistruar edhe 871 raste të reja me këtë virus. Sipas infektologëve, sipas ushtruesit të detyrës së drejtorit të klinikës infektive Izet Sadiku, nuk ka më shtretër të lirë në këtë klinik nga se është mbushur me pacient. E enjtja sërish ka shënuar numër të lartë të infektuarve me COVID-19 në Kosovë. Brenda 24 orëve nga 5.502 mostra, edhe 871 persona kanë rezultuar pozitiv me koronavirus, ndërsa 12 të tjerë kanë humbur betejën me këtë sëmundje. Gjatë kësaj periude janë shëruar edhe 642 pacient. Ndërkaq, Prishtina vazhdon të ketë numrin më të lartë të infektuarve me COVID-19 me 249 raste të reja brenda ditës.
Si pasojë e përkeçimit të situatës epidemiologjike, në situatë jo të mirë, gjenden edhe klinikat e QKUK-s, ku po trajtojnë pacientët me këtë sëmundje. Nga klinika infektive ka njoftuar se nuk kanë më asnjë vend të lirë për të trajtuar pacientët me koronavirus. Numri i pacientëve në klinikën infektive që disa javë vazhdon të jetë domosdoshmë kapacitet mbushur, që bie diku në rreth 120 pacientë, për arsye se aq ka kapacitet klinika infektive, por ky numër domosdoshmë në kupton që në klinikën infektive zakonisht nuk ka vende të lira. Ndërkohë, gjatë së enjtës, qytetarë të shumt kanë shprehur interesim për të testuar për COVID-19. Gjatë pritjes për të bërë testin, disa prej tyre janë deklaruar se pavarësisht se kanë simptoma të koronavirusit, tash e 3 herë pas testimit po rezultojnë negativ. Se po I kem do simptome, jo kolli, jo fyti, tash na po mendojmë që janë në grip I zakonshëm, po tash po këshirë, krejt globin e ka përfshit, sigurisht që do të betit, a e kem virus tash, a e kem COVID. Po e kem bot 2 herë, në ka dalë negativ, tash për përsëritëm. Aktualisht, 14.120 raste janë aktive me COVID-19 në Kosovë. Flasim tani për procesin e vaksinimit të profesionistëve shëndetësor dhe atyre të personave me moshën 85 vjeçare, pra të enjtën ka nisur vaksinimi I këtyre grup moshave. Pas vaksinimit të moshuarit kanë thënë se shpresojnë që të shtrohet mbrojtja ndaj koronavirusit. Sipas zyrtarëve të Ministrisë së Shëndetësisë, vaksinimi I këtyre grup moshave pritet të zgjas 3 ditë. 89 vjeçari Maliq Sejdiu është personi I parë që ka marrë vaksinën kundër COVID-19 në Kosovë. Vaksinimi I personave mbi moshën 85 vjeçare ka nisur nga enjtja në sallën 1 tetori në Prishtinë, si dhe në komuna tjera të Kosovës. Pas vaksinimit, ish-minatori Sejdiu tha se po ndjehet mirë, derisa edhe procesin e vaksinimit e konsideroi si të organizuar mirë. Mirë të vetën, jo marrë të 90-ën, halo kujtoj si mirë jam, se di, më shnet mirë jam. Edhe disa prej bashkëmoshatarëve të Sejdiut, qysh nga ora 9 e mëngjesit janë paraqitur për të vaksinuar. Pas vaksinimit, ata thënë se tashmë po ndjehen më të sigurt. Kam marrë vaksinën për shkak se për më mirë. Po, edhe jetë kom për në bolë, inshallah më mirë këtë dhe 3 se për pleqë sukses pak. Vëlla krejt me I marrë ma mira, ma sigurt. Ndërkaq, zëdhënësi I Ministrisë së Shëndetësisë, Faik Hoti, ka njoftuar se deri në mesditë, 77 persona të moshave mbi 85 vjeç kanë marrë vaksinën e AstraZenecës. Sipas Hotit, edhe 3500 të moshuar janë në listë të pritjes pas aplikimit në portalin e-Kosova. Krahas këtyre, vaksinimi do të bëhet edhe për të moshuarit që janë të vendosura në shtëpitë e kujdesit për të moshuar dhe pas përfundimit të vaksinimit me këtë grupacion do të vaksinohen edhe të smurët kronik, sidomos ata që janë në dializë, personat me diabet dhe personat që kanë probleme tjera kronike të theksuara. Kurse, koordinatori I qendrës së vaksinimit në sallën 1 tetori, Niman Bardhi, procesin e vaksinimit të moshuarve mbi 85 vjeç, për ditën e parë e ka vlerësuar të suksesshëm. Teksa theksoi se kanë kapacitete për t'i vaksinuar deri në 1000 persona brenda ditës. Nga sot dhe 2 ditë tjera në vijim, do të për 3 ditë radhasi, ne do vaksinojmë grup moshën mbi 85 vjeç, do të 8-9-10, ndërsa nga data 11, 12 dhe 30, 13 pastaj vazhdohet me grup moshën që janë 80 deri në 84. Të gatshëm për të marrë pjesë në vaksinimin e grup moshave mbi 80 vjeç janë shprehur edhe nga komuna e Prishtinës. Drejtori I Shëndetësisë në kryeqytet, Bujar Gashi, ka thënë se pavarësisht se vaksinimi po bëhet në sallën 1 tetori, edhe qendrat kryesore të mjekësive familjare në Prishtinë janë të gatshme të realizojnë këtë proces. Edhe për qytetarët, sa të kemi vaksinat të këtij grupi, do të kryhen në qendrën 1 tetori, pastaj për furnizime tjera do të diskutojmë dhe do të mirëmi vesh se si do të vazhdojmë tutje. Vaksinimi I të moshuarve mbi 85 vjeç është planifikuar të zgjasë deri më 10 prill. Që nga 30 marsi, kur ka nisur zyrtarisht procesi I vaksinimit në Kosovë, mbi 4000 profesionistë shëndetësor kanë marrë dozat e para të vaksinës AstraZeneca.
Tani të ndëruar shikuesët, kemi një transmetim të drejt për drejt nga Mbretëria e Bashkuar, nga se 2 kadet të FSK-s do të diplomohen në Akademinë Ushtarake Mbretërore Sandhurst. Në këtë ceremoni do diplomohen 2 kadet të FSK-s, pra nëntoger Iliriana Bunjaku dhe nëntoger Ardit Deliu. Kadetja e FSK-s nëntoger pra Iliriana Bunjaku do të marrë çmimin e parë në këtë ceremoni shpata ndërkombëtare si kadetja më e mirë ndërkombëtare. Ndjekim bashkë pra këtë ceremoni të diplomimit të 2 kadetëve të Forcës së Sigurisë së Kosovës. Has had to be adapted significantly, and I think it's been a real testament to the staff here at the Academy who have worked really hard to ensure that the training has allowed to continue with minimal disruption. But in order for them to do that, they've had to create 2-level households, which means that when they have been doing their sort of training serials, social distancing measures have been permitted to be reduced in order to maintain those training outputs. Yes, and due to the COVID epidemic, we have seen a slight difference in this year's parade, as we've seen for the last 3 parades, where the COVID has affected the turnout. Unfortunately, we have no family or friends able to attend today to watch, and we are missing the intermediate and junior term. So as you can see there, we have just the senior term that have completed their 44 weeks training. We'll go on to that later, but they will be the only ones on parade with the band of the British Army Band Tidworth. And for this term in particular, these guys started their training back in May last year, and so they've had a full year under COVID measures. So their training and their Sandhurst experience, I think, will have been quite different to what previous intakes would have had. Social events would have been disrupted. The number of sporting events that you'd ordinarily do at Sandhurst, they won't have had those same opportunities. So it will have been, a real struggle for them over the last year in terms of the COVID situation. So they'll be, I think, relieved to be at this point in their training and passing off the parade today. There we can see we've actually got the old college adjutant on parade today, because the new college adjutant is hopefully at home looking after his newborn baby. Sandhurst will form 2 ranks. Form 2 ranks. Academy Adjutant Chris Davis now getting the officer cadets ready to start the parade. In open order. Inwards. Dress. Lydia, I just think it's important to note here that at the Royal Military Academy Sandhurst is recognised as a world-leading military training academy and very much the spiritual home of the British Army officer, and indeed officers who have commissioned from all around the world and then go on to lead their soldiers and many challenges that they face, and taking them with the motto, serve to lead. Absolutely, Carl. We have 197 officer cadets on commissioning this term. Of these 171, 150 male, 21 female of the UK officer cadets, but we also have 26 international cadets, 23 male and 3 female from 15 different countries. Spectacular view of Old College there, and certainly 44 weeks ago these young officers would have gone up those very same steps, called Ironing Board Sunday, where they actually turn up with all the kit and the iron board to go up the steps. Arms. March on! The sovereign's banner uncoloured.
An important part of the parade, you'll see the colours coming out of Old College now. Present! Arms! As you can see in front, that is the Sovereign's banner with the escort. The colours have just halted between the senior term cadets, and the band have played Point of War as they march on parade, one of the key moments of any parade involving colours or banners. Colour and banner party! Present! Out! Sandhurst! Salute! Arms! Sandhurst! Shoulder! Arms! Sandhurst! Standard! Ease! Stand! Easy! And now, Carl, I think we're going to be presented with an opportunity to have a look at some of the training that the cadets have been conducting during their time here. Delta, Simon! Yeah, what are you doing, mate? So I'm Officer Cadet Ivo Armand. I'm in 12th Platoon Guards Company. We've just finished a company deliberate attack coming up the slope from down the bottom up to some pretty muddy Brecon tracks. We started off very early in the dark and the fog, using our night vision to make our way up all the way up to the objective. So I'm Maisie Ludwig, Officer Cadet Ludwig. This morning we've been conducting a company deliberate attack in this area. It's been one of the more complicated ones we've done so far. It's quite a difficult objective, probably the hardest one that we've done. So many different moving parts, and the fact that the enemy were able to choose exactly how they wanted to defend it. It wasn't just an easy, there's the enemy, roll through. They chose the best points to defend, and we had no idea really where they might be. For the first time we've had the whole of the company command being run by fellow officer cadets. So they're now being challenged to organise the whole company as well as just their platoon level actions. Go! We're wearing some equipment called TES that allows us to track where we are, where we're firing, and so then afterwards you can look at an after-action review, a bit like what they do with the sort of sports on the TV, and they can show where everyone was, what they could have done better. Kick upwards, slightly out to the left, all right? Sandhurst is meant to be an 11-month course. However, I was part of the leadership development course beforehand, just to get me ready and in a better position for the course itself, which was really enjoyable. Yeah, it's a culmination of all the things we've learned from the past 11 months. The teamwork, the resilience aspect, getting out into the countryside in Brecon and other places. So it does feel like the kind of culmination of everything that we have learned up to this point, and trying to put that into practice. It's been both mentally and physically really demanding. The experience we've had during coronavirus, when the country's been in lockdown, and being able to get out here and be with a platoon in your sort of platoon bubble has been really, really good. I'm joining the Royal Regiment of Artillery, so I'm really excited to be going to phase 2 from the end of April. After this, in a few weeks' time, I'll hopefully go off to phase 2 training in Dorset and go and learn to drive Challenger tanks with the QRH. And we're just waiting for the Sovereign's representative to arrive.
And in order for it to be a sovereign's parade, the representative would be appointed by Her Majesty the Queen. And this time our sovereign's representative will be General Sir Nick Carter. Incredible, joyous and proud moment for each officer cadet stood here on parade today to have the honour of not only commissioning as an officer into Her Majesty's Armed Forces and indeed the international cadets from around the world. It is great to have the live stream ability here for those that simply cannot make it due to the pandemic, so I hope you are sat here enjoying the spectacle and acknowledging the officer cadets that are about to commission. And the stick orderlies will have made their way down the walk in order to greet the sovereign's representative. There we can see Commander Sandhurst Group with the Sovereign's representative, General Sir Nicholas Patrick Carter. We can see General Capps, the Commandant. And interestingly, both General Capps and General Sir Nick Carter served together in Afghanistan, first time in 2002, when General Carter was a colonel and General Capps was a major. And again in 2012, when General Carter was the Deputy Commander of the International Security Force as a Lieutenant General, and General Capps was there as a Brigadier Commander, Joint Force Support. As they make their way up King's Walk, you can see they're flanked by an honour guard consisting of the Gurkhas. Gurkha Company Satang is based in Sandhurst to assist the officer cadets through their training. So they provide the honour guard, and they are providing a present arms, which is the highest compliment you can pay for a rifle. Speaking to Major Om this morning, who's about to remove onto another posting, he has been absolutely influential in their support to these officer cadets. Të nderuar shikues, jemi me pamje të drejt për drejta pra nga Mbretëria e Bashkuar, ku 2 kadet të Forcës së Sigurisë së Kosovës do të diplomohen në Akademinë Ushtarake Mbretërore Sandhurst. Në këtë ceremoni pra do të diplomohen nëntogerja Ilirian Bunjaku dhe nëntoger Ardit Deliu, kadetja e FSK-s. Ilirian Bunjaku do të marrë çmimin e parë në këtë ceremoni shpata ndërkombëtare si kadetja më e mirë ndërkombëtare. E kujtojmë të nderuar shikues se një kontingjent i Forcës së Sigurisë së Kosovës ka shkuar për mision paqësor në Kuvajt. Është ky misioni i parë i FSK-s jashtë vendit. And then he will invite the sovereign's representative to conduct an inspection. Do të qëndrojmë edhe me tutje me këtë transmetim për të parë pra edhe momentin e diplomimit pra të 2 kadetëve të FSK-s, Ilirian Bunjaku dhe të Ardit Deliut. To maintain the correct position on that horse, but guiding it around the parade ground with all the marching troops and the band playing can be quite uncertain for what the horse could potentially do. So great bit of skill there by Major Chris Davis
the adjutant. I think it's also worth mentioning, Carl, that this is actually his first Sovereigns Parade. The adjutant role handed over a few weeks ago, so this is his first time as adjutant at Sandhurst. Well, we spoke about the stick orderlies. The other two stick orderlies that we have is Officer Cadet Whittingham, who's due to commission into the Royal Artillery. Për diplomimin e 2 kadetëve të Forcës së Sigurisë së Kosovës ka reaguar edhe ish ambasadorja e Kosovës në Washington, Vlora Qitaku, e cila ka thënë se ndihet krenare me Ilirana Punjakun, e cila do të marrë çmimin e parë si kadetja më e mirë ndërkombëtare. 2 oficerë të FSK-s do të diplomojnë në Akademinë Mbretërore Ushtarake Sandhurst. Togerja Iliriana Punjaku do të diplomojë me nderimin e shpatës ndërkombëtare, e shpërblyer si kadetja me performancën më të lartë në kurs. Urime Iliriana, nuk mund të jem më krenare, ka shkruar ish ambasadorja e Kosovës në Washington, Vlora Qitaku. Senior Under Officer Benjamin Liu, who is due to commission into the Parachute Regiment, and who is also the Sword of Honour winner. And interestingly, one of our other prize winners, the winner of the Queen's Medal, so Junior Under Officer Tariq Ali, the two of them have actually met prior to Sandhurst. They both studied history at Oxford in the same year. They were both in the same section on their reserve course, and they're now here at Sandhurst together, and both due to commission into the Parachute Regiment. And Carl, you mentioned earlier, so how are our stick orderlies, how are they selected? So pretty much at the beginning of the final term, stick orderlies are required to escort, as you can see, the inspection party and in particular the Sovereign's representative. And these are selected from the companies, from the intake, and then they go through some form of rigorous drill with both the company Sergeant Major for those companies and then indeed the new college Regimental Sergeant Major, and the top 4 get selected. So it's an extreme privilege to be a stick orderly to escort these important representatives. We can also see there as part of the inspection party, we have Captain Sam Richardson, the aide-de-camp, the commandant. We've also got Glenn Horton, who is also the Senior Enlisted Advisor to the Chiefs of Staff, who's escorting the Chief of Defence Staff, which incidentally this is his second time as Sovereign's Rep, who was 3 years ago back as the Chief of General Staff. And Glenn Horton has also been here as the Academy Sergeant Major. In fact, he was here, so Carl and I have actually met at Sandhurst previously. I was here as a platoon commander, and Carl was the company sergeant major, and I think Glenn Horton was the academy sergeant major at that time. That's right, I was a company sergeant major at the time, yes. Just to let you know, while the inspection's going on, the selection of music is not just randomly picked out, but also it's selected by, so normally what happens is the band will create a date in the diary where the Academy Sergeant Major, the Commandant, and normally the Academy Adjutant will sit down in a room and hear a selection of music chosen by the band specific to this particular type of parade, whether it's a winter theme, a summer theme, and it depends who the Sovereign's Rep is. And it gets whittled down to a number of specific tunes that you'll hear. We've got a gap at the moment, but it's normally about 3 or 5 different pieces of music during inspection. So as soon as the music kicks in, we can sit back and enjoy the music that's been selected for you for this day. And I believe that selection process also involves a glass of port. Of course, and indeed for the Academy Adjutant, who will definitely need this for his voice. And you talk about the music, we now have coming on Soul Bossa Nova, which many of you may recognise as the tune from Austin Powers. And music's an absolute important part of the parade because it gives people something to think about while the long inspection process is taking place and keep people switched on. Let's enjoy the music now, shall we, Lydia? Great idea, Carl.
Okay, whilst you're enjoying the music there, you would have noticed that the inspection party would have saluted the colours to the left-hand side as they move from the left-hand side of the parade ground to the right. And you're going to tell us a bit more about the colours, Carl? The colours are an absolute symbol of every unit in the British Army and indeed in other armies across the world. They hold the battle honours and the insignia for that regiment or that unit that represents. They're also a rallying point during the chaos of battle so that we can identify the colours and know who to report to. They're normally kept with the commander, and even in regiments you will, if you go to a commanding officer's office or indeed a company commander's office, they will always have their own colours in that office and they're always escorted and protected wherever they go. And colours were first presented to the Royal Military College at Sandhurst in 1813 by Her Majesty Queen Charlotte. But the colours on parade today were presented on the 21st of June 2005. The officer cadets would have been up early this morning, Lydia, for certainly a bit of physical training to get those the blood pumping through the body, followed by indeed a hearty breakfast. And this is really the norm, especially prior to large ceremonial spectacles such as this. I remember as a young guardsman many years ago in battalion based in Wellington Barracks in London, prior to a trooping of the colour, being warmed up by Mr. Motivator, followed by other fitness personalities each year. But the breakfast is an important one, and it gives them the energy and able to conduct the hour-long or so parade, fully concentrating on all the drill movements, position and reaction together as the team. And it's quite important for the cadets on parade just to keep those toes moving in their boots and shoes. Of course, Lydia, the cadets will be on parade pretty much 30 minutes before this form-up, before even marching on, and they would have rehearsed some drill movements just to finalise any intricate pieces that they need to do prior to the parade. They'll be concentrating, as I used to tell my cadets, from head to toe, just slight, really slight adjustments and keeping that blood pumped in throughout the body. The position of attention, as you can see with the swords held, can create your right arm to be numb, and certainly those fingers will definitely get cold. So it's important to keep slight movement in order to keep that blood circulating. You've also got at the rear, and you'll see later on in the screen, you'll have the colour sergeants and company majors on parade as well, still guiding the officer cadets, making sure they're in the correct position and keeping them switched on. That is the inspection phase now complete, Lydia. So we'll now see the inspection party move back round to the dais. Fantastic view then again of Old College. As you can see on the top centre of Old College on the facade is the relief of Mars and Minerva, something that all of the cadets will see as they arrive and leave, reminding them that they must combine the virtues of both war and wisdom. The college is fronted by a series of cannons which are also captured in various battles, including 2 from Waterloo and 1 from the Russians during the Crimea.
With the inspection phase now finished, you will see movement now where the Academy Adjutant will position the troops ready Jemi to me këto march pamje të drejt për drejtat të ndëruar shikues pra me ceremoninë e diplomimit të 2 kadetëve të Forcës së Sigurisë së Kosovës në Akademinë Ushtarake Mbretërore Sandhurst në Mbretërinë e Bashkuar. Siç e kemi parë në këtë ceremoni, do të diplomojnë 2 kadet të FSK-s, kadetja Iliriana Bunjauk, e cila do të marrë çmimin e parë shpata ndërkombëtare si kadetja më e mirë, e po ashtu do të diplomoj edhe kadeti Ardit Deliu. Jemi rikthyer sërish të nderuar shikues, tani do të flasim për procesin e vaksinimit të personave mbi moshën 85 vjeçare. Aktualisht, ky proces është duke u zhvilluar në qendrën e vaksinimit në Prishtinë në sallën 1 tetori. Derisa vazhdon procesi i vaksinimit të personave mbi moshën 85 vjeçare, pas pak pritet që të flasë koordinatori i kësaj qendre të vaksinimit, Niman Bardhi, për të parë pra se si po ecën procesi i vaksinimit të personave të kësaj moshe. Është paralajmëruar se vaksinimi i personave prej moshës 80 deri në 84 vjeç të filloj të shtunën për të vazhduar më pas edhe me kategori të tjera të qytetarë. Ju kujtojmë që janë vetëm 24.000 doza të vaksinës AstraZeneca që kanë mbërritur në Kosovë me 28 mars, ku pa të organizuar edhe ceremoni e lartë në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës Adem Jashari, pra me njerë kur arritën dozat e para të vaksinës si donacion përmes mekanizmit ndërkombëtar COVAX. A jemi gati? Jemi në pritje të deklarimit pra të koordinatorit të qendrës së vaksinimit në sallën 1 tetori të zotit Niman Bardhi. Okej, përshëndetje, mirë se erdhët. Atëherë nga qendra 1 tetori japim edhe ardhja atyre për të vaksinuar, kështu që deri në orën të mbrëmjes padyshim që ky numër do jetë prapë shumë i lartë krahasuar edhe me ditën e djeshme. Fatbarësisht deri me tani edhe përkundër moshës madhore që kemi para vetes, të gjithë kanë vajtur si më së miri. Nuk kemi pas ndonjë shqetësim apo reagim sa i përket kësaj kategorie që të reflektojnë pas marrjes së vaksinës. Protokolli është zbatuar e njëjtë sikurse edhe për personin shëndetësor më herët, dhe deri në këto çaste që ne raportojmë, çdo gjë është në nivelin më të mirë të mundshëm. A ka pasur prej stafit shëndetësor që janë vaksinuar dhe gjatë ditës së sotme dhe gjatë ditës së djeshme, pavarësisht që Jo, për momentin jo, dhe përkundër që ka pas kërkesa, por me qëllim që mos të duplifikojmë mbi bazën profesionist dhe grupin e të moshuarve, për momentin e kemi të evituar, por gjithsesi që edhe pjesë do të jetë në konsideratën tonë, por për momentin prioritet në këtë rast e kemi moshën mbi 85 apo thjesht personat që veç po i shohim brenda në sallë. Çdo rekomandim që do të vjen nga komiteti drejtuesi i ndërtuar nga Ministria e Shëndetësisë, ne atë do respektojmë. Për momentin deri me datën 13, siç jeni të informuar, ne do jemi me këtë kategori do të thotë mbi 85 dhe pastaj mbi moshën 80 vjeçare. Nëse e bëjmë një krahasje me ditën e kaluar, ka pas numër më të madh që kanë ardhur për të vaksinuar apo ka qenë i njëjti deri në këtë orë? Ke fjalën për dje dhe sot. Deri në këto çaste që po flasim ka tendencë në rritje të numrit të vaksinuarve. Faleminderit juve.
Kemi qenë pra në këtë paraqitje të drejtë për drejtë një mbardhjet koordinator të qendrës së vaksinimit në sallën 1 tetori, ku është duke vazhduar pra procesi i vaksinimit të personave mbi moshën të 15 vjeçare. Do të kemi tani një lidhje tjetër të drejtë për drejtë kësaj radhe nga komuna e Gjakovës. Do të flasim me gazetaren Arta Mustafa, e cila ndodhet pra në Gjakov për të kuptuar më shumë se si po zbatohen masat e reja ndaj pandemisë COVID-19. Përshëndetje Arta, linja për ju. Përshëndetje edhe për juve në studio Kushtrim dhe për gjithë shikuesit e Kanal 10. Siç e përmendet e dini, aktualisht jemi këtu në qashin të madhe në Gjakov, ku tashmë po shohim që ani pse është koha e mirë dhe mendoj mund të them se duhet të ketë një qarkullim të qytetarëve, besoj se krahas masave të reja që janë ndërmarrë për mbylljen e lokaleve, tashmë nuk ka frekuentim të qytetarëve dhe kafeta tani po punojnë vetëm me take away. Ndërkaq me disa nga pronarët e këtyre lokaleve që biseduan pak më herët, thanë se ani pse janë hapur vetëm 2 orë më parë, po detyrohen që të mbyllin pasi që nuk ka do të thotë punë siç ka pasur edhe para këtyre masave. Kushtrim nuk di çfarë të them diçka tjetër rreth kësaj gjendje, ndërkaq unë kaq kisha, nëse nuk keni diçka tjetër për të shtuar apo për të pyetur, po kaloj linjën tek ju në studio. Falenderoj Arta për këtë paraqitje të drejtë për drejtë dhe informacionet që na i sollen nga komuna e Gjakovës. Do të flasim sërish për masat e reja ndaj pandemisë. Ka pasur një vrull të qytetarëve që kanë shkuar në Shqipëri për fundjavë, duke i ikur kështu masave të reja ndaj COVID-19, me që në Kosovë ka mbyllje të gastronomisë. Në Shqipëri masat të tilla nuk ekzistojnë. Pritje të gjata këtu në kufinin shqiptar për shkak të masave të reja që ka marrë shteti i Kosovës kundër pandemisë COVID-19. Kjo ka sjellë radhë të gjata pritjesh për kalim të pikës kufitare mes Kosovës dhe Shqipërisë në Vermic. Zyrtarë të policisë së Shqipërisë kanë thënë për Kanal 10 se gjatë së enjtës 2000 vetura kanë hyrë në territorin shqiptar. Nga ana tjetër, qytetarët kanë thënë se arsye kryesore që po shkojnë në Shqipëri janë masat e marra nga qeveria me qëllim të luftimit të virusit COVID-19. Da kam shejl Albini, po iko po pim kafa atje ku është vendin, te Roma. Arsyet pse po shkojnë në Shqipëri? Për qef, shkoki edhe pak i masave e Kosovës, pak për shëtitja. Jemi të shku sepse tu na kanë fshel këtë. S'kem ku më ne, po shkojmë sot, po shkojmë nesër, mas nesër do të vim. Mirë po kishte edhe nga ata që kishin marrë rrugë për shkaqe shëndetësore. Na jemi të shkuar, kena një mik këtu në spital në Terez, edhe jemi të shkuar për një vizit, ndoshta me dhon pak gjak për një mikun tonë. Jemi të shkuar deri në Tiranë, me dhon gjak për një mik tonin. Masat e marra nga qeveria e Kosovës pritet të jenë në fuqi deri më 18 prill, por se zyrtarët të Ministrisë së Shëndetësisë nuk kanë përjashtuar mundësinë që të njëjtat të vazhdojnë të mbesin në fuqi edhe pas kësaj date. Do të kemi tani të nderuar shikues një tjetër lidhje të drejtë për drejtë kësaj radhe me gazetaren Egzona Shala, e cila ndodhet pra në kryeqytet, dhe do të flasim për ditën e Kushtetutës së Kosovës. Është 13 vjetori i ratifikimit të Kushtetutës së Kosovës. Gazetarja Egzona Shala do të bisedoj me profesorin universitar, njërin prej hartuesve të Kushtetutës së Kosovës, me zotin Arsim Bajrami. Linja për ju, Egzona. Po, Kushtrim, përshëndetje për juve dhe për gjitha ata që po na ndjekin në këto momente. Sot është bërë viti 13 që nga miratimi i Kushtetutës së Republikës së Kosovës. Data 9 prill shënohet si festë në Kosovë dhe njëherësh është data festa e dytë më e rëndësishme në vend. Kushtetuta e Kosovës është akti më i lartë juridik dhe politik që garanton të drejtën e gjithë qytetarëve të Kosovës. E lidhur me këtë temë do të flasu me profesorin Arsim Bajrami. Zotëri Bajrami, përshëndetje dhe ju falenderoj për kohën tuaj. Atëherë, zotëri Bajrami, po e fillojmë fillimisht me atë se në momentin kur ju keni marrë lajmin që do të jeni njëri prej personave që do të merreni me hartimin e kushtetutës, si jeni ndjerë dhe si kujtoni gjithat procedurë, gjithat proces deri në ratifikim të kushtetutës? Po kjo është kushtetuta 5, unë e kam shkruar pas vitit 90, fillimisht kushtetutën e Kaçanikut, pastaj kam kontribute kushtetuta e Shqipërisë tek kornica kushtetuese, tek marrëveshja orit dhe përfundimisht tek kushtetuta aktuale që ka qenë një moment historik, një përgjithësi historike, sepse
Kjo kushtetut ka themelu shtetin, ka fillu procesin e shëndërtimit. Ne kemi fillu në 2005, përgatitin e kësaj kushtetute, kur kemi zhvillu negociata me ekipin e atisarit, atër unë kam udhëheq në emën të Kosovës këto negociata, dhe praktikisht të gjitha pjesët vitale të kushtetutës janë negociu me ekipin e atisarit dhe përfundimisht me njerë pas shpalljes së pavarësisë, pas miratimit të deklaratës së pavarësisë me 17 shkurt, me 9 prill e kemi finalizu tekstin dhe kjo është dita e dytë më e rëndësishme në historinë matre politike të Kosovës, pas ditës së pavarësisë, dita e kushtetutës, është një moment historik që duhet të kthejë në kujtesën e lindjes së vështirë të Republikës Kosovës, të na tregojë rolin që ka kjo kushtetut dhe sakrificën që ka bërë populli i Kosovës për të ardhur deri te liria dhe pavarësia. Si e vlerësoni përmbajtjen e kushtetutës, a ka hapësira dhe mangësi për plotësim të saj? Tani kjo në aspektin profesional dhe shkencor i takon tipit të kushtetutave të dalura nga negociatat politike, sepse Kosovë ka pas një intervenim të NATO-s dhe pas lirimit dhe pavarësisë ka pas një ndikim të madh ndërkombëtar në shtet ndërtim në pavarësi, por të në shkrimin e kushtetutës. E thash edhe më herët se gjatë negociatave me atisarin ne kemi ndërtu strukturën e kushtetutës, janë bërë disa kompromise që kanë bëjnë kryesisht me të drejtat e komuniteteve jo shumicë, duke i dhënë serbët Kosovës një diskriminim pozitiv. Dhe unë vlerësoj se kjo kushtetut është jashtëzakonisht e mirë për shtetin e posalindur, sepse ajo përcakton, siç po e shihni edhe këtu Kosovën si shtet të pavarur, sovran, demokratik, unik dhe të pandashëm. Përcakton se sovraniteti i Republikës Kosovës buron nga populli, takon popullit dhe përcakton se Kosova përbëhet nga shqiptarët si shumicë. Po e shihni, jemi në ambientet e fakultetit juridik ku janë vendosur 3 nenet e kushtetutës, në mënyrë që studentët të studiojnë në drejtësi, ta kuptojnë drejt kushtetutën dhe nesër të bëhen edhe lider të së ardhmes duke e respektu, duke mbrojt kushtetutën që paraqet një akt të patriotizmit kushtetues, patriotizmit modern, sepse ne po i edukojmë studentët të drejtësisë për rolin e ligjit, rolin e kushtetutës, në mënyrë që të kemi një gjenat të re të edukuar për sundimin e ligjit dhe për respektimin e plot kushtetutës. Ku është e bazuar në kushtetuta, sepse dim që 1/3 është nga pakoja e atisarit, ku është marrë modeli tjetër? Ne kemi marrë 10 modele si komision kushtetues, modelin amerikan, pra ideja e sovranitetit të popullit vjen nga kushtetuta amerikane, sistemi i ndarjes së pushteteve, parimi check and balance. Gjitha këto janë të marrë nga fryma e kushtetutës amerikane. Kemi marrë dhe modele tjera, si ka qenë kushtetuta e Kroacisë, kushtetuta e Slovenisë, kushtetuta e Kaçanikut të Republikës Kosovës dhe 10 kushtetuta tjera, por gjithmonë ja kemi përshtatë realitetit të Kosovës, ja kemi përshtatë një shtetit të posalindur, të vetëdijshëm që ndoshta na duhet pak kohë për të ndërtuar edhe kulturë kushtetuese dhe edukatë kushtetuese në mënyrë që të bëhemi një shtet i konsoliduar dhe një shtet që respekton në plotësi kushtetutën. Kur jemi këtu te përshtatja, desha të ndërlidhem, pasi që gjatë kohës së përpilimit të kushtetutës kanë marrë pjesë edhe ndërkombëtar. Ndim që ka pas shumë përplasje dhe negociata. Në cilat pika kanë qenë më shumë të këto negociata? Është mirë, opinioni ta kuptoj se kushtetuta është shkruar nga juristët vendor. Pra ne kemi pas 3 juristë amerikanë, shumë të mirë, që e kanë mbështetur komisionin, por asnjëherë s'kan imponu apo s'kan bërë presion. Pra ka qenë një bashkëpunim i shkëlqyeshëm i juristëve vendor, i hartuesve, dhe i 3 juristëve amerikanë që i ndërguan në ndihmë të Komisionit Kushtetues, jo për ta imponuar kushtetutën, por për të lehtësuar shkrimin e kushtetutës në radhë parë sa i përket përposthmërisë së saj me planin e atisarit. Përplasjet janë bërë më herët, pra vitin 2005 me ekipin e atisarit, ku siç thash është dizajnuar kushtetuta e ardhshme e Kosovës dhe atëherë kemi pas edhe konflikte të ashpërta me juristët e atisarit, sepse ata vinin nga Bosnia dhe Hercegovina, nga marrëveshja e Daytonit dhe kërkonin që Kosova të ndërtohet sipas konceptit të Bosnës, një shtet me 2 kombe, me shqiptar dhe serb, dhe që unë dhe ekipi im fuqishëm e kundërshtonim dhe arritëm që të parandalojmë një tendencë të bosnjanizimit të Kosovës dhe të ndërtojmë Kosovën si shtet unitar, sovran, të pandashëm dhe të pacenueshëm, sepse ka pas ato këtu hezitime që edhe në Kosovë të dizajnohet modeli një shteti dynacional, që për Kosovën do të ishte shumë e papranueshme, duke qenë që shqiptarët tu janë mbi 90%, shumicë dhe kemi vetëm një pakicë të vogël serbe. Por nuk kemi mujtë të parandalojmë
të drejtat avancuara të serbëve sa i përket vendeve të rezervuara dhe garantuara në parlament, në qeveri, në sistemin gjyqësor, pastaj shumica e dyfisht apo shumica e badinterit, zyrtarizimi i gjuhës serbe si gjuhë dytë, pozicioni i kishës ortodokse serbe dhe disa drejtat që kanë arsi presion të kombëtar dhe si një kompromis që është dashur ta bëjë Kosova në këmbim të njohjes së pavarësisë së Kosovës, sepse ne e dim që kemi një model të pavarësisë koordinuar, pra ne kemi shpallë pavarësinë të koordinuar me faktorë ndërkombëtar, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe anëtarët e grupit kontaktit, të cilët të në kohën e kanë udhëhequr procesin drejt pavarësisë dhe të cilët kanë kërkuar që ne në plotësi të respektojmë detyrimet ndërkombëtare që kemi marrë me planin Ahtisarit, të cilat pastaj janë futur kushtetuar dhe janë qëndruar edhe si kategori kushtetuese. Sot zotëri Bajrami po festohet edhe 13 vjetori i kushtetutës, por në këtë 13 vjeçar sa mendoni që janë bërë shkelje të kushtetutës dhe duhet të ruhet kushtetuta me rigorozitet? Filimi i shtetit i Kosovës vazhdimisht ka dështuar në kremtimin dhe festimin zyrtar dhe shtetëror të ditës së kushtetues. Përpas mediave që janë shumë aktive këtë ditë, dhe televizioni juaj për çka ju përgëzoj, asgjë s'kemi sa i përket institucioneve shtetërore. S'kemi një mbledhje solemne të parlamentit, s'kemi një aktivitet, ne kemi një pritje sot në ora 13:30 tek presidentja dhe ajo është vetëm një aktivitet zyrtar që bëhet për ditën e kushtetutës, pra jemi tregu pak neglizhent sa i përket historisë sonë, sepse nuk është fjala për ta shënuar ditën e kushtetutës në mënyrë solemne në parlament për shkak hartuzve, por për shkak historisë së shtetit të Kosovës, për t'i treguar gjeneratave të reja, sidomos të lindura pas luftës, sakrificën e krijimit të këtij shteti, se edhe ky shtet nuk është një shtet i dhuruar, po është një shtet i paguar me sakrificë kombëtare, me martirizimin e shumë martirëve të luftës së fundit. Dhe unë mendoj se duhet ngrisim vedinë dhe festa shtetërore të festojmë në mënyrë shtetërore, dinitoze, jo kështu në heshtje, jo kështu vetëm mediat të t'ja kujtojnë politikanëve që dita kushtetutës, dita pavarësisë janë datat të cilat duhet të shënohen ndoshta edhe me dekada të tëra. Natyrisht në relacion me pyetjen tuaj ka pas mjaft shkelje. Ka pas mjaft shkelje të ndryshme. Fillimisht kushtetuta nuk arrit akoma strihet plotësisht në veri. Akoma nuk jemi të sigurt se në Mitrovic, në Zveçan, në Zubin Potok dhe në disa komuna është tri juridiksioni apo autoriteti kushtetutës sonë akoma sfidohet me ndërhyrje serbe, me destruksion dhe kjo është ndoshta ngjecia kryesore që bëhet. Pastaj kushtetuta është shkel vazhdimisht nga institucionet shtetërore, të cilat në vazhdimsi kanë bërë shkelje nga nivelet më të larta, parlamenti, qeveria, presidentët, kemi 2 president të cilët janë larguar për shkak gjykimeve të gjykatës kushtetuese. Dhe këto shkelje të cilat nga viti 2012 kanë qenë kontinuele, tregojnë që akoma nuk kemi një shoqëri e edukuar dhe e institucionalizuar dhe e përkushtuar për respekt kushtetutës, sepse siç e thash në Amerikë, e cila është lider e demokracisë, është lider dhe i kushtetutës, i tërë populli betohet dhe beson në kushtetutë. Te ne betohen kushtetutë vetëm kur marrin detyrat, thirren kushtetutë vetëm kur duhet me marr ose duhet me rujt pushtetin. Dhe pastaj në vazhdimsi kemi shkelje dhe kemi mbi ngarkim gjykatës kushtetuese, e cila këto vite ka pas shumë lëndë politike, se ato lëndë janë delikte politike që kanë kriju politikanët në ambicin e tyre për ta marrë pushtetin në mënyrë jo kushtetuese. Kështu që neve na duhet ndoshta edhe një sistem i edukimit nga shkolla fillore deri te universiteti për drejtat e njerëzit, për kushtetutën, për rëndësinë që ka kushtetuta, për demokracinë në mënyrë që të fusim atë lojalitetin shtetëror, që ata të jenë aktiv në demokraci, të jenë pjesëmarrë në demokraci dhe të krijohet një mentalitet i ri i ndërtimit të shtetit ligjor dhe shtetit kushtetues me një besnikëri ndaj kushtetutës dhe ligjeve. Zotëri Bajrami, me qenë si ju kam këtu, duhet t'ju pyes edhe për një çështje në lidhje me vendimin e listës serbe për dërgim të qeverisë në gjykatën kushtetuese. Si e shihni këtë? Po le ta presim gjykatën kushtetuese, le ta presim vendimin e gjykatës kushtetuese, nuk është mirë të paragjykojmë atë vendim, të shohim tash. Shohim gjykata kushtetuese ka jurisdiksionin e plot për ta zgjidhur këtë çështje dhe mendoj se do ta zgjidh, po ajo çka unë mund të themi se është shumë mirë se në këtë qeveri është marginalizuar lista sërbske, është zvogëluar lista e rolit saj, sepse gjitha qeveritë ajo ka qenë pjesë e koalicioneve dhe gjithmonë ka përdorur shantazhe ndaj çdo qeverie. Dhe unë përgëzoj qeverinë aktuale që s'ka bërë koalicion formal me këtë listë dhe që s'ka pranuar shantazhe apo kërcënime të cilat vijnë drejt për drejt nga Beogradi dhe të cilat
paraqesin një ndërhyrje direkte të Beogradit dhe të presidentit e saj Aleksandar Vučić në destabilizimin e Kosovës. Lista srpske ka drejta ankohet, por lista srpske duhet të pajtohet me drejtat që ja ka dhënë kushtetuta, të kthehet në sjellje konstruktive, të ndaloj të bëj destruksion shtetit Kosovës, të bëj kërcënime dhe shantazhe dhe të ushtroj drejtat që i garanton ligji dhe kushtetuta e Kosovës. Zotëri Bajrami, ju falenderoj shumë për këto detaje dhe për këto informacione që ndahet me ne. Shumë urime dhe juve dhe gjithë shikuesve tuaj. Faleminderit. Atëherë, kushtrim, në rast se nuk keni diçka tjetër përmeshtu, po ju kaloj linjën në studio. Jo, Ekzona, të falenderoj shumë për këtë paraqitje të drejt për drejt dhe bisedën që realizove me profesorin universitar, zotin Arsim Bajrami. Do të vazhdojmë të flasim për drejtësinë. Ministria e Drejtësisë ka paralajmëruar se do të ketë shkarkimet e tjera, nga se kjo ministri ka shkarkuar disa persona në divizionin për mbrojtjen juridike për të akuzuarit potencial nga specialja dhe në grupin punues për themelimin e Institutit për krime luftës. Sipas zyrtarëve të kësaj ministrie, shkarkimet janë bërë pasi nuk ka pasur bazë ligjore. Për më pak se një muaj që kur Ministra e Drejtësisë Albulena Haxhiu mori detyrën, ka shkarkuar persona zyrtar në dikasere të ndryshme brenda ministrisë. Shkak i kësaj, Divizioni për koordinimin e procesit për mbrojtje juridike dhe mbështetje financiare të personave të akuzuar potencial në procese gjyqësore pranë dhomave të specializuar, ka mbetur me 4 zyrtar më pak. Kjo pasi që të mërkurën u shkarkuan 3 derisa një tjetër dha dorëheqje. Sipas shefit të kabinetit të ministrës Haxhiu, Gens Nimoni, shkarkimi ka ndodhur për shkak se numri i stafit kalon të shifrën e paraparë në rregullore. Bazuar edhe në legjislacionin aktual, rregullativen e Ministrisë së Drejtësisë, do të thotë aty kemi pas të drejtë me i pas të angazhuar 5 zyrtar, 5 persona dhe kanë qenë 9 të tillë. Dhe mbi këtë bazë do të thotë 4 do të thotë kanë qenë pa të drejtë me qenë dhe ne kemi marrë vendim që të shkarkojmë ata. Gjithashtu një arsye tjetër është edhe ato punësime sepse janë bërë mbi baza politike. Shkarkimi i radhës e dikaseri drejtësisë ka qenë te grupi punues për themelimin e Institutit për krime lufte. Megjithatë, ai ka potencuar se çështja e Institutit për krime lufte është njëri prej prioriteteve të ministrisë, e cila do të shërbejë si bazë për prokurorinë speciale për hetimin dhe gjykimin e krimeve të luftës. Për atë pozitë nuk është parapar në bazë të rregullatives ligjore të Ministrisë së Drejtësisë dhe për këtë arsye do të thotë është shkarku. Dhe gjithashtu një arsye tjetër është se ne kemi marrë dhe kemi shikuar punën e këtij instituti dhe ajo çka kemi parë është se është një raport 3 faqe ose 4 faqesh dhe asgjë nuk ka të re, asnjë iniciativë të re përveç fakteve që vetë se dihen. Për shkarkimin e tij, Jaja Luka ka thënë se është njoftuar në një takim me ministren Haxhiu. Pavarësisht kësaj, Luka është shprehur i gatshëm të kontribojë përsëri për themelimin e Institutit për krime lufte. Do të me pas parasysh që dëshmitarët për çdo ditë po vdesin, edhe kemi ma pak argumentim, mundësi për me argumentu krimet. Krimet janë të argumentume, me qenë se i kemi 20.000 gratë të dhënume, 1.600 njerëz të dukur të cilët ende kërkohen, të vranë, fëmijë, gjëra tjera, mirë po këto është dashur mi dokumentu edhe në mënyrë të shkruar edhe vizuele. Florence Bahia nga Instituti Demokratik i Kosovës thotë se këto veprime të ministres Haxhiu janë nën kompetencën e saj. Bazat që i vendos një qeveri e caktuar, nëse janë legjitime, duhet vazhdohen, por ndryshe nëse nuk janë legjitime dhe nuk janë të bazuar në ligj, ose antarët që nuk janë caktuar sipas ligjit, atëherë do të më u konsideru prej ministrit të ri ose për ministrës të re, në rastet kur kemi zyrtarë të cilët vendosin ato pozita dhe më pas kalojnë prapë të i njëjti grup punues, është mirë për grupin punues ose është mirë për atë për shkak se e ndjek atë farrjedhshmërinë e asaj që ka ndodhur më herët. Raportin e punës, grupi punues për themelimin e Institutit për krime lufte ja kishte dorëzuar ish kryeministrit Avdullah Hoti dhe ish ministrit të drejtësisë Selim Selimi. Të nderuar shikues, ka qenë kjo gjithçka që kemi përgatitur për këtë edicion të emisionit 10 Live. Unë ju falenderoj shumë për vëmendjen. Bashkë do të shihemi sërish. Mirupafshi.